Mirëmëngjes. Jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme, të atyre që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Gazeta Panorama sjell titujt Zbardhet vendimi, nis skema e re, pronarët që marrin paratë në dorë. Formular i ri për kompensimin. Qeveria ka ndryshuar pak ditë para fundit të vitit 2020 skemën e kompensimit të pronarëve. Gazeta zbardh formulën e rishikuar dhe formularin e ri të aplikimit të pronarëve. Ndryshon edhe vlera e tokës për kompensim. Nuk ka më çmime 90% të vlerës aktuale të tregut të trojeve. Shembulli me kategoritë që përfitojnë. Skema surpriz për vlerat e ulta. Kush ka deri në 15.000 dollar kompensim, do t'i marrë të gjitha paratë në dorë me një pagesë. Mes konfliktit për detin, pra pas skenat e vizitave të Ramës, pas Erdoganit, sot takon Mitsotakis në Greqi. Takimet e kryeministrit nga Ankaraja në Athinë, çështjet pezull nga kufiri të përplasja për Egjeon. Gjykata e kushtetuese nis punën pas më shumë se 2 vitesh. Çfarë thon konstitucionalistët për mungesën e nëntë anëtarëve, cilat janë dosjet e para që do gjykohen? Koalicionet, zgjedhjet dhe teatri, kushtetuesia e re nis gjykimet, juristët, pse mund të bllokohen dosjet? Investigimi, dosja e plot, si u blen vota dhe u shantazhuan votuesit për kandidatin e Partisë Socialiste. Skandal në gjykatën e Tropojës, si u dha vendimi dëmshpërblimit pa pritur apelin. Inspektorati i Lartë i Drejtësisë nis verifikimin. Vendimi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, si do votohet pa letër. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike përplasen për Tiranën dhe Fierin. 2 muaj para zgjedhjeve me koncesion edhe porti i Vlorës, 23 milion euro. Një opinion nga Shpëtim Nazarko mban titullin Përse shkoi Rama në Turqi dhe tani në Greqi? Nga akademika Anastas Angjeli, opinioni e ardhmja e borxhit publik pas pandemisë COVID-19. Nga Vehap Kola, propagandë më shumë se 28 vite të marra së bashku, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Shqipëria më e varfër, Basha, Rama, katastrofë kombëtare. Kryetari Partisë Demokratike, 500.000 shqiptarë braktisën vendin gjatë qeverisjes socialiste. Kryemadhi në Zallher, kujdesin ndaj banorve, ndryshimi që vjen pas 25 prillit. Drejtuesit politik të Partisë Demokratike, Bardhi në Elbasan dhe Paloka në Durrës. Rama viziton muzeun e Ataturkut, udhëton në Athinë për të takuar Mitsotakisin. Bisedimet për detin, takime intensive të kryeministrit. Kreu i qeverisë, vizitë në zemrën e industrisë ushtarake turke, mjetë tejet mbreslënse. Situata, moti i keq shkakton përmbytje në disa qytete, uji vërshon në rrugët e Vlorës dhe të Durrësit. Agjencia e trajtimit të pronave, emrat e pronarve që do të kompensohen, masa e shpërblimit. Kujdes, mos harroni dokumentacionin ditën që do të plotësoni kërkesën për kompensim. Procesi i pranimit të kërkesave fillon në 13 janar. Vendimi, 150 dosje për shqyrtim. Javën e ardhshme nisin seancat në gjykatë kushtetuese. Pandemia, rriten testimet COVID-19. 697 raste të reja brenda 24 orësh dhe 6 humbje jete. Kalendari, zbardhen emrat e mjekve që do t'i nështrohen provimit të shtetit. Shkrimtari, rëfimi Bardhyl Londos, takimi dritërojt me gruan dhe djalin rus, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, fundoset Durrësi, gëllëbërohet edhe terminali kontenierve. Në kohën që shqiptarët e izoluar nga ora policore festonin Krishtlindje dhe vitin e ri, kreu i portit të Durrësit firmoste me një kompani anonime malteze të regjistruar në qendrat e pastrimit të parave dhënien me partneritet publik-privat të terminalit të kontenierve, duke skualifikuar Gjermaninë. Kush janë qeveritarët që fshihen pas terminalit më fitimprurës në Shqipëri, ku veç fitimeve, kompania offshore malteze do të marrë 7 miliard lekë çdo vit nga shteti shqiptar. Përmbytjet dhe vjedhjet e makinave tmerrojnë qytetet. Sheshet, rrugët dhe lagjet e qyteteve përmbyten nga shirat.
Struktura e posaçme antikorrupsion të nisë hetimet për abuzimet me investimin prej 450 miliard lek të rilindjes urbane. Ndërkohë, banorët e kryeqytetit ndihen të pasigurt ku ditën dhe natën po grabiten makina. Ja 8 automjetet e vjedhura që u gjetën të çmontuara një natë më parë. Një opinion nga Frank Shkreli mban titullin "Përgjithmonë vetëm mirënjohës për kongresmenin Elliot Engel". Nga Endrit Brajmllari, qeveria klienteliste që po varfëron shqiptarët. Monika Kryemadhi, kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, koalicioni me Partinë Demokratike i Etik. Opozita e bashkuar me dy lista zgjedhore në 25 prill do të marrë 100 mandate. Bardhi replik me Spiro Palin. Pas zgjedhjeve, struktura e posaçme antikorrupsion ka punë me ty dhe qetën e rilindjes për abuzimet me pushtetin dhe paratë e shqiptarëve. Kryebashkiaku Erjon Veliaj, kritika Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Nuk mund të na thoni rini 4 muaj pa punuar. Ligji për pushtetin vendor është i qartë. Politika e ditës, presidenti Meta, qeveria të marrë masa ndaj përmbytjeve. Rama përfundon vizitën në Turqi, sot niset për në Athinë. Rilindja urbane nga Vlora në Orikum, qeverisja nuk ekziston. Raporti, Kina rrit ndikimin e saj mbi mediat publike shqiptare. Ekonomi, Shqipëria humb 45 milion dollar në arbitrazh. Kompania greke fiton gjyqin për rrugën Tiranë-Elbasan. Qytetarët do taksohen me 37 milion euro më shumë në 2021-in. Mjeku në familje, goditja nga aresti kardiak dhe si t'i jepet ndihma e parë në kushte shtëpie. Ja ushqimi që i bën mirë trurit në mëngjes, parandalimi gurve dhe kurimi astmës. Në brëndësit Gazetës Telegraf, sot është suplementi pena shqiptare. Nga kjo suplement veçojnë titujt, shpendit të pëllaj, stin pandemije fatos Kongolit. Adriatik Dosti, askush nuk e kupton mallin e mërgjimtarit atje largë. Mimoza e Rebara, vetëm një natë lumturi. Petronini Luarasi, martiri shkollës dhe gjuhës Shqipe. Ali Aliu, lavjer si zia qelës shkum qytetin. Visazhiti, kartelat realizmit të dënuar. Namik Selmani, lotët e Albulenës. Agim Gjeka, kutë të gjej. Alberta Bazej, shkrimtarët vlonjatë të letërsis Shqipe. Izet Sheo, midis maleve të kaltra. Tregime nga Ilmi Qazimi, Rudina Papajani, fabula nga Vangjur Saro, Ali Bregu, Pëllu Mameti, ditë shiu në qytetin tim, Ismail Gjaferi, Jam Grindur, poezi nga Agim Hushi, Mimoza Qoba dhe një numër i madh autorësh, emret e të cilëve shpalosen që në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, blokohet Veriu, përmbytet Jugu. Ditët e para të vitit 2021 kanë nisur me dimër të ashpër. Rreshjet e shiut dhe të borës kanë bërë që shumë rrethe të përmbyten apo bllokohen. Ndërkohë qeveria ka ikur e gjitha në Turqi dhe sot lideri rajonal Edi Rama, pasi ka lumturuar Shqipërinë, po zgjidh në Athinë sherrët mes Turqisë dhe Greqisë. Qeveria ka deklaruar se ka hedhur 10 milion euro për rrugët, kullimin dhe infrastrukturën, por shiu dhe bora e nxjerrin zbuluar mashtrimin e rilindjes. Emigrimi të rinjve, Basha, është koha të largojmë Ramën dhe të rikthejmë shqiptarëve shpresën. Kreu i shtetit, presidenti Meta, thirrje qeverisë, merrni masa për përmbytjet, mbrojtja e jetës së çdo qytetari është detyrim kushtetues. Petrit Vasili, humbjet e gjyqeve në arbitrazhe janë pazare të qeverisë që duhet të hetohen nga struktura e posaçme antikorrupsion. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, opozita e bashkuar me dy lista merr 100 mandate. Kryebashkiaku i Tiranës Veliaj, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet të qartësoj vendimin për procesin e rindërtimit, nuk mund të ndalojmë punën. Dosja e Dibrës zbardhen përgjimet e reja të vjedhjes së votave nga Partia Socialiste. Gazetari i njohur amerikan Fred Abrahams, marrëdhënie vllazërore të Ramës me Erdogan janë fyerje për të burgosurit politik në Turqi. Denoncimi, tabaku, aferë korruptive me koncensionin e portit të Durrësit. Historiku, shkrimet më të mira në 30 vite të gazetës Koha Jon. Botuar më 31 dhjetor 1996, Ben Blushi, dita e fundit dhe dita e parë. Botuar më 31 dhjetor 1996, Martin Leka, 1996, triumfon politika e Shkopit. Botuar më 5 janar 1997, socialistët analizojnë për herë të parë fajdet.
Botuar më 7 janar 1997, Frok Qupi, çmontimi fillon së prapthi. Botuar më 8 janar 1997, opozita akuzon, Partia Demokratike u financua në zgjedhje nga depozitat e fajdeve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala, zgjedhjet, votim dhe numërim elektronik për 2 qarqe. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike janë dakordsuar që të zhvillohet projekti pilot në 2 qarqe të vendit për numërim dhe votim elektronik në zgjedhjet e 25 prillit 2021. Palët aprovojnë Korçën, por ndahen mes Tiranës dhe Fierit për zonën e dytë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet të vendosë se cili qark apo bashki do të përzgjidhet. Shqipëri-Greqi. Kryeministri Rama pas Turqisë vizitë zyrtare në Greqi. Zëvendës ministri grek, me vizitën e Ramës të Turqi, rezultatet që ne nxorëm nga ky takim janë se u kufizua në marrëveshje ekonomike mes dy vendeve, duke shmangur çdo deklaratë politike që mund të karakterizonin. Kongresi certifikon fitoren e Biden, kërkohet edhe hetim për mbrojtjen e Kapitolit. Editoriali shkruar nga Leonard Veizi mban titullin Në vorbullën e pikë të programeve televizive. Vaksina, çfarë rreziqesh dhe efekte shansore dihen? Dekani Laçi, po përshtatemi me mësimin online, kthimi në auditore është i pamundur. Intervista, Elona Gjebrea, nëse fitojmë zgjedhjet Biden, do të aftojmë të vizitoj Tiranën. Në brëndësit gazetës Fjala është suplementi trend, viti 2021, dekalogu perfekt për të filluar si duhet vitin e ri. Riciklimi ujë të shiut, i përshtatshëm për larje dhe gatim, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita çelët me një ekskluzive nga Shaban Murati. Pse ne ndryshe? Është pikpyetje dhe pikçuditse në këtë titull në faqen e parë të kësaj gazete. Deti, një analizë detajuar si është vepruar me marrëveshjet e Greqisë me Italinë, Egjiptin dhe Turqinë dhe si po veprohet me Shqipërinë. Në raport me Shqipërinë pritet që Greqia të manovrojë me statusin dhe me efektin e ishujve grek në veri të Korfuzit. Cili është kuptimi i nenit 1.2 në dekretin presidencial grek, ku thuhet tekstualisht, ky dekret do të zbatohet në zonën detare nga pika më veriore e rajonit të ishujve të detit Jon. Rëfimi reporterit nazist, pjesa e tretë, pse Hoxha dhe Shehu i urrenin anglezët. Ekskluzive nga studiuesi Marenglen Kasmi, rëfimi rall i Rudolf Vogel, e vërteta mbi kapjen rrobë të generalit anglez Davis, sipas gjermanëve dhe Julian Emerit. Arben Duka sjell vargjet kur nuk funksionon as në Amerikë, diçka nuk shkon me botën. Kronologjia, për atë që ndodhi në Capitol Hill. Turi, pas vizitës në Turqi, Rama shkon sot në Athinë. Studimet, bachelor, emrat e studentëve që përfitojnë bursë tek filologjiku për vitin akademik, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë titujt, ndërkombëtarët plan për të nxjerrë Metën Berishën nga politika, lobime dhe negociata në Prapasken, nga shkrirja e Lëvizjes Socialiste për Integrim të bashkëqeverisja Parti Socialiste Parti Demokratike. Spartak Ngjela, zyrtarizimi Biden duhet të tremb të korruptuarit në Tiran. Shtetet e Bashkuat Amerikës do të presin lidhjet e tyre me Moskën dhe Beogradin. Lulzim Basha mbyll listën e drejtuesve politik në qarqe. Paloka do drejtoj fushatën në Durrës. Bardhi në Elbasan, spostohet Edmond Spaho. Zbardhen detajet e takimeve të Bashës me aleatët në unison kundër Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ndryshon aktin normativ, hiqet afati për bonusin e qeras në familjeve të prekura nga tërmeti, lehtësohen edhe procedurat. Biden shpallet zyrtarisht president, 52 të arrestuar dhe doreqen në shtëpi në Bardhë, jashtë fala pas protesta e mbështetësve të Trump. Njeriu i presidentit ikën nga drejtimi i kushtetuesës, nisin procedurat për kryetarin e ri dhe shqyrtimin e çështjeve. Josefina Topalli, vendi drejtohet nga 3 të korruptuar, koha që t'i largojmë, opozita nuk përfaqëson më qytetarët. Debatet për kufirin detar, Rama pas vizitës në Ankara zbret në Athinë, zëvendës ministri grek e kalon topin të politika shqiptare. Futje teknologjisë në zgjedhje, Partia Demokratike kërkon projekt pilot në Korçë dhe Fier, socialistët propozojnë Tiranën. Vetingu nis me ritme të shpejta,
Komisioni Pavarur i Kualifikimit rëzon Departamentin e Informacionit të Klasifikuar për gjyqtaren Igerta Hysi, ja gjetjet e komisionerve për gjyqtaren Elbana Luri. Një koment nga Ylli Meçe mban titullin Trumpi kopjon Berishën që nuk i njeh zgjedhjet nëse humbet. Nga Bardyl Bejko, Basha, dhunën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e dënon, në Shqipëri dhunusit i falenderon. Nga Piro Prifti, Big Lie ose strategjia opozitare për të fituar zgjedhjet, janë tituj të faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt si e varosi lëvizjen socialiste për integrim Alianca Meta Berisha. 30 figurat që e braktisën në 11 vjetë, nga Gjufi, Klosi, Brokaj, Legisi, te Koka, Bitri, Gjoni dhe Nasip Naqo. Partia Demokratike në dorë të Edi Palokës, Gazbardhi dhe Mulnokës, Luzim Bashaj cakton drejtues në tre nga qarqet më të rëndësishme në vend për zgjedhjet e 25 prillit. Kemi pagat më të ulta në Europë, por sa vlen puna në Shqipëri? Me 19 minuta blen vetëm një buk, me 500 orë, 1 metër katror banes në Tiranë. 4 simptomat që tregojnë se do të keni imunitetin ndaj COVID për një kohë të gjatë. Raporti, shqetësues, Kina rrit ndikimin mbi mediat shtetërore shqiptare. Dëshmia e rrallë e kolonelit Bunker, kur ndërtoja tunelin antiatomik poshtë vilës e Enverit në blok, a i vinte shpesh për të parë punimet dhe më thoshte, nga me robase bëtojt artikulli busqeshit e ngrira të Tiranës për ngjarjet në Washington. Nga Shpëtim Nazarko, përse shkoj Rama në Turqi dhe Tanin në Greqi? Nga Sokol Bala, Amerika nuk ka vdekur, ajo sa po u rinjall. Nga Dritan Hila, Rama në Ankara dhe mesazhi Erdogan. Antena brenda familjes, Bilushi Metës krahason Nasip Naqon me Mike Pence, janë tituj të faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, pronat, vendimi i ri. Qeveria u heq përfundimisht të drejtën pronarve. Janë publikuar hartat kufizuese të qyteteve që datojnë në vitet 1937-1938, me të cilët do të bëhet dhe kompensimi pronarve në bazë të vlerës dhe destinacionit që ka pasur toka në atë kohë. Zona si Tirana e Re, Liqeni Artificial apo Qyteti Studenti dhe La Praka do kompensohen me 500 lek metrin katror, pasi në kohën e shpronësimit kanë qenë tokë bujqësore. E njëjta gjë ndodhe në Durrës, ku shëtitorja e Volgës deri në Curila njihet me vlerën e vitit 1945, ku atje nuk ka pasur ndërtime. Vlorës nuk i njihet plazhi nga uji i ftohtë në Orikum, ndërsa Himarës i njihet si trual zona e Himarës së vjetër. Dërmiu, Qeparoj apo Palasa gjithashtu. Ekspertët thonë për mapën se i gjitha kjo bëhet për t'i zhveshur përfundimisht pronarët në interes të oligarkëve. Basha premton, ligji pronave do anullohet. Basha i beson Palokës qarkun Durrës, Elbasanin Gazmend Bardhit, përgatitjet për zgjedhje. Me dy përzgjedhjet e djeshme, Basha ka konfirmuar deri më tani drejtuesit politik në 5 qarqe, ndërsa partitë aleate të Partisë Demokratike po vijojnë negociatat për të shkuar në zgjedhje me listë të përbashkët. Fenomeni, teoritë konspirative i bënë shqiptarët skeptik për vaksinën e COVID-19. Arbitrazhi, Shqipëria detyrohet i paguaj aktor dhe kopri 25 milion dolar. Qeveria shqiptare humbi arbitrazhi ndërkombëtar për balë shëkërive kopri dhe aktor. Ndërko, Francesco Becketi ka blokuar 170.000 euro në logarinë Eurocontrol. Kosovë, vendimi Komisioni Qëndror të Zgjedhjeve, 10 ditë fushat për zgjedhjet e 14 shkurtit. Ngërsh është cikli i karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu, ku do me vete është diçitura e karikaturës ku Edi Rama ka hedhur në shpinë RTV-n. Nga Bledar Kurti botohet opinioni duhet një politik që jep shpresë dhe jo që thith gjakun e një populli. Nga Armand Maho komenti kështu foli Sandra Leshaj. Nga Harold James natyra e jashtëzakonshme e pandemisë. Shëndeti, kujdesi, sëmundje që shfaq mungesa e vitaminës A, D dhe kalciumit të bebet. Krimet e komunizmit, nga Luljeta Progni, vjen artikulli Një pianiste në arat me pambuk të lushnjës, janë tituj të faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, rilindja në zhyt në borxhe. Pas 109 milion eurove të Becketit, qeveria humb në arbitrazh për ballë kompanive të autostradës Tiranë-Elbasan 45 milion dollarë.
për zgjedhjet e 25 prillit, Basha zgjedh Bardhin si drejtues politik për Elbasanin, Paloka do drejtoj Durrësin. Intervista e kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi. Opozita e Bashkuar me dy lista merr 100 mandate në zgjedhjet e 25 prillit. Alianca për Teatrin, kallëzim i ri në strukturën e posaçme antikorrupsion. Bashkia krijoi firmë aksionere me funksionar të lartë të saj. Denoncohet skandali, monument kulture i kategorisë dytë, godina historike Radio Tiranës drejt shembjes. Një opinion nga Petrit Vasili mban titullin Mbyllja e syve do bëjë që duart trokitjet për drejtsinë e re të kthehen në shuplak. Nga Markelian Kapedani, ata kanë dhe muzikën e sotme të konsumit, shkresat në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kërkojnë numërim dhe votim elektronik në Korçë dhe Fier. Partia Socialiste kërkon Tiranën. Në Shqipëri, situata e COVID-19 shënohet 697 raste të reja dhe 6 viktima brenda 24 orëve. Në Durrës, aksident brenda portit, kamioni përblas për vdekje punojnësen. Grabitja në Rinas, i penduar i Bengasit tërhiqet, nuk do të bashkëpunoj më me drejtsinë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, nga Ankaraja në Athinë. Hera e dytë brenda 5 muajve që kryeministri Rama viziton Turqinë dhe Greqinë. Ndërsa në shtator pas tensioneve mes dy vendeve në detin Egje pati takime jo zyrtare, kësaj here kreu i qeverisë shqiptare pritet formalisht nga Erdogan. Kjo ka shtuar zëra për një rol negociator të Ramës për të pajtuar dy vendet. Përgjime të reja të dosjes 184. Pas 4 vjetë hetimesh, Prokuroria e Dibrës vendosi të marrë vetëm 4 persona të pandehur. Paralajmërimet e IGJ-un për përmbytje, Meta apel qeverisë. Presidenti apel që të merre në konsiderat këto paralajmërime serioze. Vaksinat anti-Covid, Organizata Botërore e Shëndetësisë, në fund të janarit COVAX nis shpërndarjen. Editoriali i shkruar nga Ines Pol mban titullin Ditët e fundit të kaosit të Donald Trump. Nga Liz Bukurosa, komenti grushteti dështuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shumë universitete planifikojnë të heqin dorë nga leksionet pas pandemisë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, Vllaznia Teuta, titulli Punë Shkodranësh. Dueli i kreut, përplasjen sulmi dhe mbrojtja më e mirë. Martini, më befasuan, por i mundim. Kuqe Blut prezantojnë Avdijen, Bërdariç, i thyem ne Dursakët. Mesazhe lamtumire te Partizani, Asani drejt Dubajit për 20.000 euro. Seferi ka pak shanse, sulmuesi Kuqezi pret vetëm Tiranën. Solomonin e duan në Azerbajxhan, mund t'i bashkohet te Lushit. Arnaud Guez, Skënderbeu bllokua për 4.000 euro. Lojtari francez, kam një vit që pres. Speciale, alfabeti futbolit ton, shkronja C i bëri lëmsh të gjitha. Mercato, Kuksi largon mbrojtësin Horiç, Bylisi merr një brazilian. Muçi pranë Rapidit, Tirana gjen paratë e gjyqit. Talentet shqiptare në Europë, ja kujt i beson Federata Shqiptare e Futbollit, zbardhen emrat. Dëmtimet, Zonja sakatoi Milanin, Trembin Kjaer dhe Çalhanoglu. Juventus, Shezni, na donin të vdekur, por Juvja është gjallë. Itali, duhet një Lukaku i dytë, Interi nis sfilatën. Spanjë, Ramos dhe ulja e pagave, plas për çarja te Reali. Bundesliga, sfida e titullit, Flick, Bayern, mos gabo me Gladbachun. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport